Mirëmbrëma të nderuar shikues. Po ndiq në edicionin qendror të lajmeve në Televizionin Publik të Kosovës. Ndër të tjera, sonte mund të ndiqni. Kryeparlamentari e kryeministri deklarojnë për dialogun me Serbinë. Haradinaj i quajnë eksperimente të rrezikshme, idetë për ndryshim kufish. Protestojnë punëtorët e Kecit, vazhdon greva në post dhe institucionet e kulturës. Ushqimi me insekte, zyrtarët e komunës e Prishtinës premtojnë adresim të përgjegjësisë për furnizimin e qerrëve. Në Kosovë përkujtohet 17 vjetori i sulmeve terroriste të 11 shtatorit në Shëbasur me tishin kundër vlerave perëndimore. Kryeparlamentari Kadri Veseli nga Ferizaj ka bërë thirrje për bashkim të pozitës dhe opozitës për finalizimin e dialogut të Kosovës me Serbinë. Sipas tij, vetëm të bashkuar mund ta përcaktojmë qartë e mirë të ardhmen e vendit. Ndjekim deklaratën e Veselit. Jemi bashkë, jemi të koordinuar në ballafaqim me sfidat cilat janë për Kosovën tonë, pozitë dhe opozitë. Asgjë nuk ka që na ndan për përcaktimin tonë shtetëror si shtet i pavarur dhe sovran. Kosova është një, Kosova është sovrane, Kosovën nuk do të lejojmë që askush të cenojë territorin e vet. Këtu duhet jemi gjithë bashkarisht, në njëjtën kohë bashkarisht pozita dhe opozita duhet jetë edhe në procesin e finales së madhe, përkatësisht Kosova në organizatën e kombeve të bashkuara dhe integrimin bashkimin evropian. Kryeministri Ramush Haradinaj ka thënë se loja me kufit është eksperiment i rrezikshëm dhe se Kosova nuk e ka luksin të flasë për kufit. Këto deklarata Haradinaj i bëri në një konferencë për media pas mbledhjes së qeverisë. Ai ka komentuar edhe dështimin e seancave të Kuvendit të Kosovës për zgjedhjen e kryesuesit të ekipit në negociatat me Serbinë. Idet për ndryshimin e kufijve mes Kosovës dhe Serbisë, kryeministri Ramush Haradinaj i ka quajtur eksperimente të rrezikshme. Sipas tij, hapja e diskutimeve për kufit nuk ofron garancione se si do të mbyllen. Është eksperimenti i rrezikshëm loja me kufit e me territore. Janë kundër këtyre eksperimenteve edhe është gjë që kemë kujdes. Pse ju siguroj që të gjithë na jemi të vetëdijshëm se sa më rrezikshme është loja me kufit në Ballkan. E dim nga e kaluara, sa janë hapë, nuk dihet ku janë mbyllë, edhe të mirë me ku i mo. Haradinaj është përgjigjur edhe për rolin e qeverisë në procesin e dialogut. Ai ka shfaqur shpresën se opozita do ta mbështesë Fatmir Limajin për ta udhëhequr ekipin qeveritar. Ka qeveria asnjëherë që ka ikë obligimet e vete, dhe Deni Zoti Arifi është kryesuesi i delegacionit të Kosovës në dialogun e mbetur në implementimin e marrëveshjeve dhe e kemi propozuar zotin Limaj që të kryeson një delegacion politik tani më, dhe shpresojmë që edhe opozita të tjera përkrahen. Kemi pas mungesë të përkrahes nga lista serbe dhe opozita, për të delegacion të shojmë që të rrjedhin gjana. Këto komente kryeministri Haradinaj i bëri pas mbledhjes së qeverisë, kundër të tjera u paraqit një vjetor i qeverisjes së kabinetit Haradinaj. Me këtë rast, kryeministri tha se përgjatë këtij një vjeçari të punës, qeveria e ka pas prioritet zhvillimin ekonomik, sigurinë dhe sundimin e ligjit. Po ashtu ministrat votuan edhe propozimin për zhvendosjen e trupit të heroit të kombit Ilir Konushevci nga Tirana në varrezat e dëshmorëve në Prishtinë. Në të njëjtën kohë, u miratuan një sër projekt ligjesh, kundër të tjera u procedua për kuvend edhe mendimi i qeverisë për projekt ligjin për RTK-n. Kosova duhet të përgatitet më mirë për procesin final të dialogut me Serbinë. Kështu tha ambasadori britanik në Kosovë, Rory O'Connell, gjatë ceremonisë së vazhdimit të memorandumit të bashkëpunimit mes institucioneve të Kosovës dhe ambasadës britanike për rekrutimin e njerëzve profesional në pozitat e larta. Ndërsa kryeparlamentari Kadri Veseli ka thënë se Kosova e ka pritur presidentin serb si shtet, pavarësisht se ai e ka keq përdorur atë. Kryetari i Kuvendit Kadri Veseli ka komentuar vizitën e presidentit serb Aleksandar Vučić në Kosovë. Veseli ka thënë se Kosova e ka pritur presidentin serb si shtet, pavarësisht se ai e ka keq përdorur atë. Ai ka thënë se lartësimi i figurës së kryekriminalit Slobodan Milošević nga presidenti Vučić nuk i bën nder as atij e as Serbisë.
Ne si Kosovë kemi bërë një veprim shtetëror i cili ka qenë i dhëmshëm. Dua ta pranoj si fakt, ka qenë i dhëmshëm për arsye se jo rrallë zyrtarët e lanë nga Republika e Serbisë vinë Kosovë në vend që të promovojnë paqe, fshinësi të mirë, marrëveshje, dialog, promovojnë gjëra të cilat nuk janë shërbimin e vetë qytetarëve të Kosovës edhe qytetarëve e serbë. Vizitën e Vučićit e ka komentuar edhe ambasadori britanik Rory O'Connell. Ky debati që është zhvilluar javë të fundit na tregon sa është e rëndësishme normalizimi i marrëdhënieve mes Serbisë dhe Kosovës, edhe në të njëjtin kohë sa është e rëndësishme që Kosova të jetë gati të merret të përfshihet në këtë proces me seriozitet. Kosova ka institucionet e vet. Tash Kosova është po pranë. Këto komente kryeparlamentari Veseli ambasadori britanik O'Connell i bën me rastin në nënshkrimit të memorandumit të bashkëpunimit për vazhdimin e projektit për rekrutimin e njerëzve profesional në pozitat e larta. Kosova më shumë t'i ka nevojë për ambient i cili është i drejtë edhe në njëjtën kohë që njerëz me aftësi dhe njerëz që janë meritor, njerëz që janë pa korruptuar, marrin pozicionet e larta drejtuese. Gjithë e dim problemin që ky projekt tenton të adresojë. Nepotizmin dhe faktin që njerëz jo profesional vendosen në pozita drejtuese të cilët nuk punojnë për të mirën e Kosovës, por i kthejnë favore grupeve apo personave që kanë vendosur aty. Monitorimin e këtij projekti do ta bëjë organizata BIRN. Për procesin e dialogut dhe normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, ka diskutuar në Podgoricë presidenti Thaçi dhe homologu i tij Malazias Milo Đukanović. Presidenti Thaçi ka shkruar në Facebook se ishte inkurajuese për krahje e presidentit Đukanović për përpjekjen e shtetit të Kosovës dhe Serbisë për normalizimin e plotë të marrëdhënieve ndërshtetërore. Në takim është konstatuar se marrëveshja ndërshtetërore Kosovë-Serbi do të jetë një kontribut shtesë për paqen dhe stabilitetin në Ballkan. Thaçi e Đukanović kanë biseduar edhe për raportet bilaterale ndërmjet Kosovës dhe Malit të Zi për thellimin e bashkëpunimit në të gjitha sferat institucionale dhe shoqërore. E për LDK-n, Kosova ka kuptimin e saj vetëm kur ruhet tërësia territoriale. Në një tryezë të përfaqësuesve nga Kryesia Qendrore dhe nga grupi parlamentari i LDK-s me qytetarët e Mitrovicës u diskutua për aktualitetin politik. Aty shefi i grupit parlamentar të LDK-s Abdullah Hoti tha se askund më shumë se sa në Mitrovicë nuk është ndier mungesa e konsolidimit të shtetit të Kosovës. Një siguroj që brenda fuqisë tonë politike që kemi, edhe kjo fuqi po rritet çdo ditë me përkrahje qytetare në terren, edhe me koordinimin që po mundohem të bëjmë si grup më i madh politik brenda Kuvendit të Kosovës bashkë me partitë tjera opozitare, të ndalim këto përpjekje dëmshme. Për kufitu fole dhe në tryezën me temën humbësja e madhe e dialogut, diskutim mbi parimet dhe strategjit që parandalojnë institucionet e Kosovës të zhbëjnë karakteristikat unike të Kosovës. Aty u tha se korrigjimi apo shkëmbimi territoreve është ide e paqëndrueshme dhe jo afatgjate, ndërsa çdo shkëmbim territorish pa respektuar kushtetutën e Kosovës është e jashtëligjshme. Ndjekim deklaratat nga kjo tryezë. Çështjet e sovranitetit territorial të caktimit kufive dhe kështu me radhë që të jenë ingerencë ose që të jenë prerogativë e shtetit shtetit. Çdo nënshkrim, çdo marrëveshje që bëhet jashtë organeve kushtetuese është ndërkombëtarisht e pavlefshme dhe nuk provon asnjë fuqi juridike. Ky standard do të marrëveshje edhe pse ne nuk jemi të njohur, marrëveshje me Malzi, Tazon ose me Maqedoni, për kufi është regjistruar në sekretariat të KP-s. Unë këte e konsideroj tragedi jo vetëm për Kosovën dhe Serbinë, po dhe për krejt projektin evropian. Ne e dim fort mirë se kjo logjik e cila në thelb vetvetes saj e ka pas ekspansionizmin nacional-socialist Gjermanis, që një logjik e tillë neve të na kthehet në këto rajone, po dhe në kabinetin e Mogherinit pas 80 viteve. Personalisht jam për idenë e shkëmbimit të territoreve. Kosova, gjithsesi shoqëria jonë, është në një situatë ku duhet në formë urgjente të dalë
prej atmosferës që po e barazojmë çështjen e shkëmbimit të territoreve me personin e zotit Paqës si person politike. Sot bëhen 17 vjet nga sulmet terroriste të 11 shtatorit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Rreth 3.000 persona u vranë në sulmet e 11 shtatorit të vitit 2001. Gjatë sulmeve terroriste në SBA, këto viktima u kujtuan nga qeveria e Kosovës që organizoi një ceremoni përkujtimore ku krerët e shtetit vendosën kurora lulesh. Viktimat e 11 shtatorit i ka përkujtuar presidenti Hashim Thaçi, i cili tha se këto sulme ishin kundër vlerave perëndimore të civilizimit dhe botës së demokratike. Ai tha se populli ynë bashkëndjen me të gjithë popujt që humbën më të dashurit e tyre në këto sulme barbare që tronditën botën. 17 vjetori i sulmeve terroriste në SBA u shënua edhe në Kosovë. Viktimat e atij sulmi u nderuan në këtë përvjetor nga kabineti qeveritar, kryeparlamentari e ish-presidentja e vendit. Krerët e shtetit me këtë rast kujtuan se Kosova do të qëndrojë gjithmonë pranë Amerikës. 11 shtatori ka qenë sulm mbi vlera civilizuese, 11 shtatori ka qenë një provë për gjithë botën demokratike, për t'i përgjigjur një fryme e cila ka qenë njerëzore. Sot, kaq vite pas asaj dite të rëndë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe bota e civilizuar ka triumfuar. Kosova dhe Amerika janë bashkë edhe në këtë ditë, e do t'jenë gjithnjë. Lutjet tona shkojnë për familjet e viktimave. Falenderues për përkujtimin e miqësinë është ambasadori amerikan në Kosovë Greg Delawi. The United States truly appreciates Kosovo's commemoration. Shtetet e Bashkuara çmojnë përkujtimin e bërë për 11 shtatorin dhe faleminderit qeverisë dhe popullit të Kosovës për miqësinë për përkrajen në këtë kohë. Sulmet e 11 shtatorit në New York, në Washington dhe Pensilvani kanë prekur gjithë botën. Edhe në atë kohë populli i Kosovës ka qëndruar me ne. 17 vjet më parë u kryen sulmet terroriste në SBA, ku u shembën kullat binjake në New York e u sulmua edhe Pentagoni, me që rast humbën jetën më shumë se 3.000 qytetarë, përfshirë edhe 3 shqiptarë. Organizata Miqtë e Amerikës ka përkujtuar sulmet terroriste të 11 shtatorit në SBA. Në sheshin Bill Clinton, flamuri amerikan u ul në gjysmë shtisë e performancë pati nga nxënës, zjarfikës e personel të ndihmës së parë. Organizatorët thonë se kjo po bëhet për respekt ndaj SBA-s. Në heshtje marshuan rrugëve të kryeqytetit. Në duar mbanin emrat e mbi 3.000 viktimave të sulmeve terroriste të 11 shtatorit të vitit 2001 në SBA. Kështu nxënësit e gjimnazit Hivzi Sulejmani në Fush Kosovë përkujtuan ngjarjen e rëndë të 17 viteve më parë. Për respekt ndaj shtetit amerikan në sheshin Bill Clinton, flamuri amerikan ul në gjysmë shtisë nga garda e policisë së Kosovës. U ndezën edhe sirenat e zjarfikësve e ndihmës së shpejtë si shenjë përkujtimi. Në këtë mënyrë bëjmë një veprim njerëzor, po njëkohësisht e bëjmë një veprim politiko-diplomatik me cilën tregojmë shtetit amerikan, institucionet amerikane, popullit amerikan, që ne, populli Kosovës, veçanti pra populli shqiptar, e kemi meritu me u intervenu për neve. Aty drejtoresha i CITAP në Kosovë, Kimberly Rife, tha se atë ditë pa marrë parasysh rrezikun zjarfikësit, policia e personeli mjekësor dhanë shembullin e parë të frymës amerikane e amerikanët patriot e dinin se do të këndelleshin emocionalisht dhe fizikisht pasi sipas saj ata janë të qëndrueshëm dhe të bashkuar në vështirësi, sinqeritet dhe drejtësi. Rife ka falenderuar organizimin e miqve të Amerikës, pasi një gjest i tillë ka nderuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E drejtoresha e programit ndërkombëtar për asistencë dhe trajnim për hetimet penale në Kosovë, Kimberly Rife, ishte shefi policisë në Teksas kur ndodhi sulmi terrorist i 11 shtatorit të vitit 2001. Rife, e cila tash ndihmon Kosovën në zhvillimin e drejtësisë, rrëfen se si ka dëgjuar për sulmin terrorist,
për të cilin fillimisht mendoi se ishte aksident. Ajo tregon për RTK-n edhe se si ato sulme e ndryshuan Amerikën, por edhe gjithë botën karshi terroristëve. Fillimisht si e kujtoni 11 shtatorin? So I was a police officer, a captain specifically in a police department in Texas in the United States when that. Un kam qenë police në departamentin e policisë së Teksasit në ditën kur ndodhi ngjarja e tmerrshme. Isha duke shkuar rrugës për në punë kur dëgjova në radio se një aeroplan kishte goditur kullat binjake. Fillimisht u mendua se ishte një aksident, por kur arrita në punë dhe hapëm kompjuterat për të parë lajmet dhe transmetimet e drejtë për drejta, e pam se nuk ishte aksident. Pastaj aeroplani i dytë goditi kullën e dytë ku edhe nisën të rrëzohen muret e ndërtesave. Pastaj u godit edhe Pentagoni dhe një tjetër aeroplan u rrëzua në një fushë në Pensilvani. Kjo ditë më kujtohet sikur të ishte dje. Më kujtohet se sa shumë pikëllim ndjenim për këtë tragjedi. Ne u sulmuam ashpër në atë dheun ton. And that extreme feeling of vulnerability that we've been attacked, a huge attack on our own soil. Ka pas shumë viktima, si është menaxhuar prej anës së policisë dhe si janë zhvilluar hetimet në tutje për me pa kush ka qenë organizatori i sulmit. So I don't have those intimate details on the investigation, on what immediately occurred. Nuk i kam të gjitha detajet për procesin e hetimeve, por nga aspekti policor mund t'ju them se si oficere e policisë, unë dhe të tjerët jemi angazhuar menjëherë për ofrimin e sigurisë duke ndjekur rregulla që i kemi për përgjigje ndaj sulmeve të terroristëve. Fillimisht ishte e nevojshme që t'u ofrohet siguri të gjithë atyre që jetonin në zonat përreth, por ofrimi i ndihmës për të prekurit direkt nga ky sulm ishte prioritet, duke ofruar asistencë mjekësore, duke i dërguar ata në spitale që t'u ofrojnë ndihmë shtes. Pas kësaj, jam e sigurt se ka pasur hetime të thella, edhe pse nuk jam në dijeni të detajeve. Following that, I'm sure there was a very intense investigation. Again, I don't have any intimate knowledge about the actual investigation. Sa e ka ndryshuar botën tash terroristëve sulmi dhe shtatorit? So, of course, the immediate effect was all the planes were stopped. The air went completely silent. Efekti I parë ishte se të gjitha fluturimet u ndaluan. Qielli ishte në heshtje pasi nuk ishte aeroplan ajër. Si rezultat, ne e kuptuam se kemi të bëjmë me një sulm terrorist brenda dheut ton dhe duhet të mendonim se çka duhet bërë që ta parandalojmë këtë në të ardhmen. Ka pasur shumë masa, ndërtohet edhe shtimi I masave të sigurisë në kufit tan, qofshin toksor apo ajror. Me të vërtetë ishte periudhë që na bëri siç thon ti hapim syt pas kësaj ngjarje të tmerrshme. Both our air and our land borders. So it was a real eye opener and horrible experience for us to then come up to the realization that we've been hit with something very, very huge. E në New York, Washington dhe Pensilvania janë zhvilluar aktivitete të shumta për të përkujtuar viktimat e sulmeve të 11 shtatorit. Autoritetet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, grupet e ndryshme qytetare, si dhe organizatat e familjarëve të viktimave, janë duke shënuar 17 vjetorin e sulmeve terroriste të 11 shtatorit, gjatë së cilave u vranë më shumë se 3.000 njerëz, dhe të cilat nisën luftër kundër terrorizmi, e cila ende I mban forcat amerikane aktive në konflikte në pjesë të ndryshme të globit. Në shenjë për kujtimit të sulmeve, si dhe viktimave të shumta, Pentagoni ka shtruar një flamur gjigant në pjesën e ndërtesës, e cili ishte goditur nga njëri prej aeroplanëve gjatë sulmeve terroriste. Njëkohësisht, presidenti amerikan Donald Trump ka vizituar Pensilvani, vendin ku rrëzua fluturimi 93, njëri prej aeroplanëve të rëmbyer, I cili besohet të ketë pasur përcak shtëpinë e bardhë apo ndërtesën e Kongresit në Washington. 11 shtatori u shënua dhe në qendrën e ekonomisë botërore, Wall Street, ku pjesëmarrësit para hapjes së bursës mbajtën 1 minutë heshtje në nder të viktimave. Bursa e New Yorkut ka thënë se me shënimin e 11 shtatorit, Wall Street po tenton të përhapë një porosi të bashkimit, empatisë dhe ndjenjës së detyrës. Përveç në bursën e New Yorkut, 11 shtatori u shënua dhe në të ashtu të quajturën Pika 0, vendin ku gjindeshin kullat binjake të shkatruara gjatë sulmeve. Gjatë ceremonisë jarfiksit e New Yorkut, të cilat u shëndrua në heronj kombëtar pas 11 shtatorit, e vendosën një flamur mbi rënujet e fundit të kullave binjake. Pak më vonë, përfaqësuesit e familjeve të viktimave
I lexuan emrat e viktimave të sulmeve më të mëdha terroriste në histori. Organizime tjera përkujtimore janë parapar për orët e mbrëmjes në New York, si edhe në Washington dhe qytete tjera të mëdha të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Qindra punëtor të Kecit në tërë Kosovën filluan grevën në vendet e punës prej orës 8:30 dhe u mlodhen para zyrave të Kecit në Prishtinë për të protestuar në shenjë pakënaqësie për mos ngritje pagash që prej vitit 2008 dhe mosbatimit të kontratës kolektive. Menaxhmenti i Kecit shpreson se do t'i tejkalojnë problemet. Sindikalistët e Kecit kanë filluar greven me kërkesat për rritje pagash dhe zbatim të kontratës kolektive. Kryetari i sindikatës së Kecit, Hysni Gashi, tha se kërkesat e tyre po hasin në vesh të shordhër. Gashi kërkoi ngritje të pagave nga 150 euro për pagën bazë të secilit punëtor dhe realizim të kontratës kolektive. I ka ardhur fundi durimit dhe bëjmë apel, lutje ti trajton kërkesat tona në mënyrën më të mirë të mundshme. Menaxhmenti i Kecit ftoi punëtorët për dialog, por takimi gjysmëmarrësh rezultoi pa sukses. Prandaj, qeveri, institucione relevante, zyre, kuvend, reflekto sa nuk është vonë për ndryshe do të mbetesh në terë pa fajnë tonë dhe përgjegjësinë bashkë një institucionet tona bashkë me kompaninë Kec. Kec nëpërmjet një deklarate për media sqaroi se menaxhmenti është i përkushtuar që t'i përmirësoj kushtet dhe beneficionet e punëtorëve, por u arsyetua se kompania vepron nën rregullativat të zyrës së rregullatorit të energjisë, që i bie se shpenzimet e beneficioneve të punëtorëve duhet të jenë të aprovuara nga rregullatori. Megjithatë, protestuesit nuk u ndalën, marshuan para qeverisë dhe kuvendit të Kosovës. Kryetari i Bashkimit të Sindikatave të Pavarura të Kosovës, Avni Hajdini, paralajmëroi masa tjera nëse nuk plotësohen kërkesat e punëtorëve të Kecit. Nëse ky mesazh i joni bashkarisht në emër të gjithë punëtorëve, atëherë do të marrim hapin tjetër. Sigurisht se do të shkojmë të gjithë në grevë. Protesta e punëtorëve të Kecit është përkrahur nga Sindikata e Arsimit dhe ajo e Kekut. Punëtorët e postës vazhdojnë të jenë në grevë. Këtë e ka konfirmuar kryetari i sindikatës Etrit Hoti, duke shtuar se grevën do të vazhdojnë deri në realizimin e kërkesave të tyre, siç janë ekzekutimi i pagave dhe realizimi i rimbursimit të shërbimeve universale postare nga ana e qeverisë rreth 5 milionë euro. Hoti ka theksuar se janë duke shqyrtuar ndryshimin e reagimit sindikal për kërkeset e tyre, përveç grevës dhe mos ofrimit të asnjë shërbimi. Sipas tij, ende askush nuk i ka vizituar nga qeveria, por që kanë filluar të marrin përkrahje edhe nga sektor të tjerë. Grevën po e përkrah edhe menaxhmenti i kësaj ndërmarrjeje. Edhe jeta kulturore në Prishtinë është paralizuar. Nuk ka asnjë shfaqje apo koncert, sepse artistët janë në grevë. Ka kohë që teatri kombëtar nuk ka shitur asnjë bilet, jo se nuk ka shikues apo shfaqje, por ka ende grevë. Mos realizimi i kërkesave të shumta për ngritjen e pagës bazë ka bërë që trupa rezidente e Teatrit Kombëtar të Kosovës të pezulloj të gjitha shfaqjet, duke bërë që në këtë skenë për afro një javë të mos jepet asnjë shfaqje. Kjo ka bërë që shumë qytetarë të kthehen pamundur të shohin ndonjë shfaqje. Pas të atyre që kanë ardhur publiku, zakonisht i rregullt kanë ardhur me pyet a jepet shfaqja, ku tregu që shfaqja nuk jepet për shkak të grevës. Këshilli drejtues i Teatrit Kombëtar të Kosovës, edhe pse e konsideron grevën të arsyeshme, ka rekomanduar dalje nga ajo, me që kjo mund të ndikojë edhe në largimin e publikut. Edhe Ministri i Kulturës, edhe kabineti i tij, po ashtu edhe gjithë tjerë kanë ndihmuar që kauzën rritjes pagës së aktorëve edhe performuesve gjithë tjerë që janë për plot institucione. Pagat janë të vogla, është kauzë shumë e thjeshtë. Pagat janë të vogla. Edhe na për këtë edhe i kemi përkrahur edhe vetë personalisht, edhe pse janë në ansambël të teatrit ose diçka tjetër. I kam përkrahur, por kemi lyp edhe një përkrahje edhe për tyne që mos me një grevë, sepse nuk jam mësuar me pa teatrin në grevë, shumë thjesht, edhe ka pas projekte shumë të mira, kemi pas kushtin e vishnjave të Rizorit të Lishbokshit që është dashur nga premiera mërkurën e kaluar. Pra po them, po pres një përgjigje pozitive edhe realisht me vazhdu procesin edhe punën cilën dhe që kemi planifikuar gjatë vitit 2018.
Por jo vetëm teatri janë në grevë. Ka një javë që në Filharmoninë e Kosovës nuk është kryer asnjë provë e nuk është dhënë asnjë koncert. Gjithashtu as në ansamblin e këngëve dhe valleve shota nuk dëgjohen hapat e valltarëve, pasi ende ka grevë. E kjo situatë për menaxhmentet e këtyre institucioneve ka qenë e papritur, pavarësisht paralajmërimeve të shoqatave sindikale. Çdo projekt I cili është në të mirë të qytetarëve të rajonit të Ferizajt do të marrë mbështetjen e institucioneve. Kështu tha kryetari I Kuvendit Kadri Veseli në vënien e gurthemelit të qendrës së sporteve dhe panajireve në fshatin Gremet të Ferizajt. Ky projekt ka vlerën prej 1.2 milion eurosh, I financuar nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sporteve. Në fshatin Gremet të Ferizajt sot u vu gurthemeli për ndërtimin e qendrës sportive dhe të panajireve, ku të pranishëm ishin strukturat e larta të vendit. Me këtë rast, kryetari I Kuvendit të Kosovës Kadri Veseli tha se në këtë anë duhet bërë investime nga se Gremja, por edhe Ferizaj janë ndër të timpaguesit më të mëdhenj të vendit. Rrudha përmes qytetit do ndërtohet një urë impozante, nga ato cilat I shihni tani edhe në autostradën Arben Xhaferi, byrën që të bashkohet. Ky do të jetë projekti I shekullit dhe zotimi juaj. Për realizimin e këtij projekti, Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sporteve ka ndarë 1.2 milion euro. E rëndësishme për faktin se jo veç se po e transformojmë infrastrukturën sportive nga klasike në atë moderne, sepse palestra e Gremës është një e projekteve më moderne që po investon Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit në infrastrukturën sportive. Kryetari I Ferizajt Agim Aliu tha se qyteti që po udhëheq po përfiton projekte të mëdha të cilat janë të nevojshme për popullatën e kësaj ane. Pritet që projekti për ndërtimin e qendrës sportive dhe të panajireve në Gremet të Ferizajt të përfundojë në fund të vitit 2019. Shikues të nderuar, po I kthehemi edhe një herë ngjarjeve që përkujtojnë 11 shtatorin. Tani po lidhemi drejt për drejt me sheshin Skënderbeu në Prishtinë, ku po ndizen qirinj në përkujtim të viktimave të sulmit terrorist. Për më shumë po lidhemi drejt për drejt me gazetaren tonë Besiana Mulej. Besiana, në thuaj, është gjithçka gati për të filluar homazhet? Po, këtu në platonin e Teatrit Kombëtar tani më sapo ka filluar ceremonia e ndjekjes së qirinjve për ndër të viktimave të 11 shtatorit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo ceremoni është organizuar nga kryeministri Ramush Haradinaj, I cili tani më sapo ka arritur dhe do pritet që shumë shpejt të fillojë me ndezjen e qirinjve, mirë po ai ka ftuar edhe qytetarët që të bashkangjitur në këtë ceremoni dhe tani më po shihet që thirrjes së kryeministrit janë përgjigjur shumë qytetarë, të cilët kanë ardhur këtu për të ndezur qirinj në shenjë përkrahje me familjarët e viktimave të 11 shtatorit ku humbën jetën rreth 3000 persona. Tani më shikues të nderuar, mund të ndiqni disa pamje në këtë lidhje të drejt për drejt nga kjo ceremoni. Besiana, të faleminderit, ne vazhdojmë tani me informacionin tjetër. Ministri I Infrastrukturës Paleka inspektoi fillimin e asfaltimit të segmentit të 5 të rrugës Podujev-Prishtinë. Asfaltimi I këtij segmenti në hyrje të Podujevës do të përfundojë brenda 7 ditëve, ndërsa Leka I ka kërkuar mirëkuptim të qytetarëve të kësaj ane, duke deklaruar se aty ku punohet ka edhe pengesa. Ministri I Infrastrukturës Paleka me bashkëpunëtor inspektoi fillimin e asfaltimit të segmentit të 5 në kuadër të zgjerimit të rrugës Podujev-Prishtinë. Ministri Lekaj është zotuar se ato do të përmbyllen në afatin e parapor, pavarësisht vonesave të shkaktuara më parë. Ne po I përmbushim ato premtimet që në fillim kur ka filluar rruga. Rruga ka pas përfundoj për 180 ditë, ka afat edhe 7 ditë ky loto që mendoj që e kryen tër atë premtimin që ne e kemi dhënë në fillim.
Për cilësi, përgjegjësi dhe efikasitet në zbatimin e punimeve, përgjegjësit e kompanisë mbikëqyrëse janë shprehur të vendosur se do të merren masa adekuate. Nëse kompania nuk arrin të kry detyrat në bazë të timeve që i ka, atëherë do të shohim në bazë të rregullave në fuqi, gjithsesi në momentin kur të bëhet pranimi teknik, sigurisht do të zbatohen kriteret e veçanta që janë në kontratën të lidhur mes kontraktorit dhe Ministrisë Infrastrukturës. Ministri Lekaj ka inspektuar edhe segmentet e tjera të kësaj rruge, me që rast kërkojnë nga kompanitë që t'i respektojnë afatet kohore dhe standardet e punimeve, ashtu siç kërkohet me kontratë. Policia rajonale e Prizrenit ka kremtuar 19 vjetorin. Me këtë rast u tha se sfidat dhe sukseset për 19 vjet nuk mund të arrishin dhe ka përceheshin pa ndihmën e ndërkombëtarëve, prokurorisë dhe gjyqësisë. Dyerve të policisë rajonale të Prizrenit janë mësyn shumë qytetarë, përfaqësues të prokurorisë, ata të gjyqësorit si dhe përfaqësues të KFOR-it gjerman. Ky institucioni i sigurisë kremton 19 vjetorin. Për gjatë këtyre viteve, u regjistruan suksese dhe sfida që për komandantin Lajme Krasniqi ishin të pamundura pa kontributin e shumë organizmave. Sot policia e Kosovës e feston 19 vjetorin me të gjitha kapacitetet e saj profesionale, me plane operative të vazhdueshme për një ambient të sigurt për gjithë qytetarët e Kosovës. Përfaqësuesit e organit të akuzës dhe drejtësisë shprehin gatishmërinë e tyre për bashkëpunim më të mirë. Me një bashkëpunim të mirëfillt, sinqert, policisë, prokurorisë, gjykatat, po besoj që unë me jetë përpara. Bashkëpunimi unë me sa di dhe kam vlerësuar nuk do të mungoj as të ardhmen. Prokuroria dhe policia pothuajse është një trup dhe besoj që edhe të ardhmen bashkëpunimi ynë do të rritet gjithmonë më tepër me qëllim që qytetarëve tonë të sigurojnë një qetësi dhe rand të ligj në këtë vend ku jetojmë. Suksese e policisë së Kosovës i uruan dhe pjesëtarët e KFOR-it gjerman, kolegët e policisë së shtetit shqiptar dhe shumë kryetar komunash. Në këtë përvjetor u shpërblyen me mirënjohje edhe individët më të mirë të policisë rajonale. Ditë më parë, në 4 qerdhe të Prishtinës janë vërejtur insekte në ushqim. Për fat të mirë, kujdestarët e qerdheve të kryeqytetit kishin reaguar shpejt dhe nuk i kanë shërbyer fëmijët me atë ushqim. Zyrtarët e komunës thonë se do të adresohet përgjegjësia ndërkohë që priten analizat nga Instituti i Shëndetësisë Publike. Për të siguruar se fëmijët po marrin trajtimin e dur në qerdhe, ato i vizitoi drejtori i arsimit në komunën e Prishtinës. Këto vizita kohën e fundit janë bërë më të shpeshta, pas shqetësimit se në disa qerdhe të kryeqytetit ishin gjetur insekte në ushqim. Drejtoresha e Institutit Parashkollor Luleverat thotë se e mira e kësaj është se insektet në ushqim i kanë gjetur para se ato t'ua shërbenin fëmijëve. I gjithë ai ushqim është largu, asnjë fëmijë nuk ka marrë asnjë shujt nuk është shpërnda. Fëmijëve ju kemi dhënë shujt tjetër, do ne kena kompenzuar çat ushqim, bukë me gjem, ndoshta s'ka qenë ushqimi i duhur, nuk ka qenë mënyra e duhur për fëmijë, mirë po asnjë fëmijë s'ka mbet i uritur, gjithë fëmijët janë ushqyer atë. Drejtori i arsimit në Prishtinë, Jonus Aliaj, thotë se ende nuk dihet se nga kanë ardhur insektet. Ai premton se shumë shpejt dikush do të marrë përgjegjësi për këtë. Për fat mirë, nxënësit nuk kanë mësuar, fëmijët nuk kanë mësuar, po shikojmë tash zinxhirin ku ka mujt me qenë ai problemi i atyre insekteve, apo mbi kuzhinës derisa ka ushqimi në qerdhe apo çka. Dhe sigurisht dikush do të merr përgjegjësinë vetë, do ta çojmë rastin te diçka. Inspektori sanitar që u mor me rastin, Ibrahim Tashnjaku, thotë se sipas analizave, problemi nuk qëndron te kuzhina qendrore ku furnizohen qerdhe. Ai thotë se kuzhina është e pajisur me teknikë moderne dhe i plotson të gjitha kushtet sanitare. Këtë detim ne kemi vazhduar gjurmëshmërinë e këtij problemi, mirë po e kemi parë se ushqimi i cili përgatitet në atë objekt i plotson të gjitha kriteret për të vazhduar me ushqim higienik dhe të sigurt për gjithë fëmijët e qerdheve të cilët janë në Prishtinë. Një mostër këtij ushqimit është dërguar në Institutin e Shëndetit Publik, por ky institut ende nuk ka dalë me rezultate.
Me një akademi përkujtimore është përkujtuar dëshmori Mirush Dakaj. Me këtë rast u vlerësua lart vepra e tij. Mirush Dakaj përjetësisht mbetet dëshmor, simbol i fuqishëm si shprehje e dashurisë për liri dhe pavarësi, u tha në përvjetorin e 20 të rënies së tij në altarin e lirisë. Vepra Mirush Dakës mbesin një fanar i pashuar i edhetarizmit dhe heroizmit, përkushtimit dhe kontributit. Duke i kujtuar dëshmorët në adheun e lirë dhe duke i kujtuar të rënët në altarin e lirisë, dëshmorët ndihen të gjallë derisa të ekzistojë njerëzimi. Nëse duam ta ndërojmë Kosovën, duhet të ndërojmë këta burra. E nëse duhet ta ndërojmë emrin e dëshmorëve, duhet ta ndërojmë idealin dhe Kosovën për të cilin ata ranë. Akademia përkujtimore ishte organizuar nën patronazhin e kryetarit të komunës së Klinës dhe shoqata të dallura nga lufta e UÇK-s. Të nderuar shikues, me kaq po e përfundojmë këtë edicion Lajmesh. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Mirëmbëngjes.